Pas ftesës për nxënësit e klasave të 10 dhe 11 të shkollës sonë nga gjenerata 2024 dhe 2025 të aplikojnë për të bërë pjesë e ekipit organizativ si ambasador të BGT-s. Si ambasador që të mbështesin nxënësit gjatë projekteve të inteligjencës artificiale, robotikës dhe teknologjive të së ardhmës dhe për të ndarë përvojën e tyre në BGT, zhvilluan aftësitë në komunikim, udhëheqje dhe monitorim. Më 3, 4 dhe 5 gusht në mbrëmje në qendrën Abi Qershia në Prizren. Numri i vendeve ishte i kufizuar në 12 nxënës. BGT Futur Lab mblodhi të rinjët pasionant pas teknologjisë në Abi Qershia. Teknologjia, kreativiteti dhe idetë inovative u bën bashkë në aktivitetin BGT Futur Lab, i organizuar në hapësirat e qendrës Abi Qershia. Ngjarja mblodhi të rinjët të apasionuar pas robotikës dhe inteligjencës artificiale, të cilët patën mundësinë të sfidojnë veten përmes aktivitetit praktik, eksperimenteve dhe zgjedhjeve kreative. Organizatorët vlerësuan pjesëmarrjen dhe angazhimin e të rinjve, duke theksuar se aktivitetet të tilla kontribuojnë në zhvillimin e aftësive teknologjike dhe nxisin inovacionin në brezat e rinj. Teknologjia, kreativiteti dhe idetë inovative u bashkuan në një ditë plot inspirim. BGT Futur Lab solli në Abi Qershia të rinjët apasionuar pas robotikës dhe inteligjencës artificiale, të cilët sfiduan veten përmes aktiviteteve praktike dhe zgjedhjeve kreative. Me këtë rast, stafi i qendrës Abi Qershia falenderuan British Gymnasium of Technology dhe të gjithë pjesëmarrësit që e bën këtë event një sukses.